Deputeti pa grup parlamentar Akia Abasi në një emision televiziv ka folur për zgjedhjet në SBA. Ai u shpreh se Joe Biden ka ndihmuar në lirimin e babait të tij nga burgu në Serbi. Abasi tha se më pas komunikimi mes tyre ka vazhduar, siç u shpreh nëpërmjet njerëzve të përbashkët. Sado që mund ta konsideroj mik presidentin Biden, sepse më ka ndihmuar ditë për ditë për lirimin e babait nga burgu në Serbi, ditë për ditë kur ka qenë zëvendës presidenti Obamas. E kam njohur prej vitit 2002, kemi vazhduar komunikimin nëpërmjet njerëzve të përbashkët, të cilët kanë qenë në funksion dhe të proceseve këtu. Unë jam i kënaqur që Biden si qytetar dhe i globit, por edhe si shtetës amerikan, ka gjetur kurajën të lirojë rrugën e të ketë kandidat si Kamala Harris, u shpreh tutja im. Vuçish ditë më parë ka parashtruar disa kërkesa për Kosovën për të vazhduar dialogun, duke u shprehur dhe i gatshëm për bisedime nëse pranohen këto kërkesa. Kthimin e serbëve në drejtorinë rajonale të policisë së Kosovës për veriun dhe kthimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve serb në funksionet e tyre. Tërheqjen e forcave speciale të policisë së Kosovës nga bazat dhe pikat e kontrollit, ndërtuar në mënyrë të palishme në veriun e Kosovës. Tërheqjen e policisë nga të gjitha institucionet, të cilat nga viti 99 deri në mbylljen e palishme në vitin 2024, ofronin shërbime vitale publike dhe administrative për qytetarët.